fund publiku dhe drejtësia të bindën vetëm për tre prej tyre. Dhe kjo nuk është pozitive, kjo nuk është dobishme, kjo mund të kthehet në bumerang. Unë e kuptoj që SPAK-u është në një lloj trysnie për shkak të pritshmërisë lartë që ka publiku. Publiku ka një pritshmëri shumë të madhe. Publiku do të shikoj çdo politikan në hell. Do të thotë do të shikoj të varë. Por unë nuk mendoj që ky është zgjidhja e problemit. Pse? Sepse çështja nuk ekziston vetëm te politika. Unë nuk mendoj që vetëm politikanët janë zgjidhë, të gjithë janë engjë. Ne nuk ka një javë që ka kaluar një histori me onkologët, me mjekët. Se në këtë situatë ne nuk kemi vetëm politikanë, ne kemi mjekët, ne kemi doganierët, por ne kemi policët që na kanë dalë me qindra pjesë e grupeve kriminale dhe mafias. Po ne kemi kryetarët e bashkive, po ne kemi gjyqtar, po ne kemi prokuror, po ne kemi doganier, po kemi inspektor tatimesh, po kemi pedagog të universiteteve të cilët e kanë kryer biznes. Pra duhet jemi shumë të kujdesshëm në trajtimin. Nuk jemi në vitin 1945, ku oburrat e një Enver Hoxha jepte një urdhër të gjithë kulakëve të çifligarëve që sekuestrohen pronat dhe gjithë varfërit kënaqesh. Se ky është një lloj mentaliteti komunist. Unë shpresoj që prokuroria dhe SPAK-u të thyej tabut, ashtu siç i kanë kërkuar gjyqtarët dhe prokurorët e ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që të marrë fund pandëshkueshmëria, që të gjithë të trajtohen të barabartë përpara ligjit, por që të ketë një fokusim në të gjitha çështjet. Antikorrupsioni është vetëm një mision. Po mos harrojmë që lufta kundër krimit të organizuar, lufta kundër mafjes, lufta kundër bandave, lufta kundër krimit ordinar, i cili shqetëson çdo ditë qytetarët në rrugët e Shqipërisë. Edhe ky është një mision. Absolutisht misioni dhe lufta kundër falsifikimeve, mashtrimeve etj. Etj. Mbartin me mira çështje. Mos harrojmë që çështjet që heton SPAK-u janë maja e icebergut që ne shikojmë në media. Ato nuk janë asnjë përqind e mira çështjeve në dyert e gjykatave civile, gjykatave administrative apo gjykatave penale. Kemi çështje pa fund. Do donim që drejtësia të jepet edhe tek ata të cilët kamera dhe media nuk shkon. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse mos harrojmë në krah tjetër, kemi një gërç procedural, që do të thotë kemi kapic të dosjeve prej vite dhe vite 7, 8, 10 vite, të cilat nuk gjykohen. Për shkak edhe të vakumit që krijoi vettingu, të zbrazjes të sektorit të sistemit nga gjyqtarë dhe prokurorë që u larguan nga sistemi, dhe kjo krijoi